Këtë sezon veror, Bashkia Shkodër ka shtuar investimet në plazhin e Velipojos. Nën kryetari i bashkisë Arti Çelëbyli thotë se këtë vit është ndjekur një proces i ri për pastrimin e plazhit dhe zonës përreth. Te pjesa e pastrimit është dukshëm sistemimi që është bërë, kemi fut diçka në më ndrysh, kemi taku edhe biznese, kemi sistemu edhe mënyrë individuale, fije pjesa e pedonales po pastrohet deri pjesa bizneseve beçbarave, kemi fut rrisimet, të cilën po ndjek operatori me shumë vëmendje. Duke pas edhe fluksin e qeshorit që me sa kam informacion dhe kam kontaktet me biznesit dhe me ato ka mi ngarkes krasim me vidin tjetër, po është deri tash është realizu me në mënyrë të përkryrë. Por ne do t'i rrim operatorit, do t'i rrim në gjatë gjithë verës, pasi dihet se muaj i korrek dhe muaj i gusht është edhe fluksin më i madh. Do t'i rrim kryt punve, do t'angazhum pjesa më e madhe bashkisë për të dalin sa më mirë, sa më sukses sezoni veror. Investimi janë bërë dhe në sistemin e ndryqimit, tha nën kryetari Çelëbyli. Në sektorin e ndryqimit ka pasur ndryshime të pjesa e shtrejë vani të lolishtes, ku është mëllë dhe çdo gjë është vur, si që një ndjenja vur e re, dhe ka marri pa mi kërë tjetër. Po ashtu dhe shicit ambulant të pjesa e shtrejë vani, ku gjej rasin të thëmë që Allah, dy nuk do të lejohet të shiten më ambulantët, një pjesë janë sistemu, kina mundohet ata mi sistemu që mos t'i lojnë po, se ata dy muj dojnë me... Dhe në me shqit dishka, por në të pjesë e shëtërivojnë e do lejonë, nështu ka marri pa me kërë tjetër. Pasi ka pasin investimet e lulishtja, ka pasin, janë bërë njësër ndërshimesh të cilat dita ditës njerëzit po shprejnë dhe janë të knaqër me pjesën e Velipojës, sezonit turistikë. Njësoj si në qytetin e Shkodrës, ashtë në plazhin e Velipojës nuk do të lejohen shqitësit ambulantë.